në studio, nisim komunikimin së bashku në programin Shtypi Ditës dhe ju. Ju bëjmë dije së pari temën edhe mënyrën se si është votuar deri më tani në sondazh, në sondazh.tv. Sondazhi është lançuar që në mbrëmjen e dieshme pra rreth orës 11. Shohim pak edhe temën që do ta kemi në ekran. Ju pyesim në kuadër të zgjedhjeve të 25 prillit, pra zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare, kush nga liderët po bind më shumë, Rama apo Basha? Kemi në këto moment edhe mënyrën se si është votuar deri më tani. Në 762 vota, 83.2% thonë që Rama, pra, është lideri që po bind më shumë gjatë fushatës elektorale, gati 12% thonë që është Basha lideri që po bind më shumë, edhe tek 5% kanë zgjedhur alternativën, pra asë njëri nga dy. Vjonit votoni në sondazh.tv, në studio do të marim mendimet në përmjet telefonatave, në ndishni edhe në përmjet rrjeteve sociale dhe komentoni, po ashtu bëni njësoj pjesë e programit. Presim komunikimin e parë në këto momente. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, përshëndetje, urdhëroni. Presim pak qarësit, kemi telefonatën e parë, mund telefononi numri që keni në ekran, është gjithmonë, si gjithmonë për numri i zakonshëm. Mirë mëngjesi. Andi, mirë mëngjes. Ule pak zërin e televizorit. Po, në regull jemi. Po, në regull, të përshëndes, si të kam? Faleminderit, mirë jeni. Po, mirë, në përgjithësi mirë. Shqyrë, gëzojmë. Edhe unë gëzojmë për ju. Ditë mbarë dhe mision të mbarë. Faleminderit, më thuaj. E nisa unë i pari, ndosh është me mbarësim, unë jam gjithmonë i mbarë, dhe se mbarë dhe të shkoj të ditë. Të shpresojmë. Të shi fushata ka filluar, po prej ashto vitit e tjera, në gjitha fushatat, me sa po shikojmë dhe konstatojmë, nuk janë në atë nivel, sepse dhjedim që për para kemi një situatë që nuk në leonë të mblidhemi dhe grumullojmë, shu që nuk duhet matur nga pjesë marja se sa veta, sepse në fundit Lulë Basha është duke shkeru ligjin. Pra ndaj dhe unë mendoj se Edi Rama që ose nuk kam bledhur njerës shumë, mendoj se janë më të përgjeshëm dhe njerës që zbatojnë ligjin, nuk duhet në shkelin ligjin e vendosën po nga qeveria. Kusht të bindë më shumë? Shiko, zëtri. Unë nuk kam bindje. Po të kërkoj diçka, për te i bindjeve politike, se ju mund të keni bindje politike për majta po djatha për njërin apo tjetrin. Nëse i largon bindjet politike dhe nëse bën një gjykim të shtot, kush të bindë më shumë? Andi, unë jam i majtë, nuk diskutohet. Por mendoj se Edi t'i ka arru koha që duhet ikë, i lërë vendit t'i kuj tjetër. Mendoj unë. Mendoj me gjithatë që Edi duhet jetë më përpara, nuk diskutohet, nga Lulë Basha, sepse mbi Lulë Basha në rëndojnë supet e ti 4 viktima. E pakta të tira nuk duhet i përmendë se që ka bërë që s'ka bërë. Po këta dy janë kandidatë për kryeministër, Rama Basha. A ishi përlyrë, me gjithatë, unë mendoj dhe jam me bindje të plota, për jem të deklaroj këtu, do bisedojmë dhe bashkë dhe në bazbotime, që me partia socialiste nuk ka për të marë kur ato vota që ka marë herë dhe tjera. Sepse po vjen tani këtu në këto zgjedhje, duke për fushat vetë më kundër opozitës dhe duke mos thënë asgjë mbi premtimin që bëri këto 8 vjetë. I dhamë të nxere, kullësi, pjata garuqe, që a kishim në shpia dhamë të gjitha, me pushet vendore, pushet qëndror, s'fare ka bërë, pëse nuk fletë që a ka rritur dhe që a da rrisi. Po sikur në t'javim prapë në vetë, dhe në thotë, bas 4 vjetëve prapë, që ore, kam sa punë të tjera për gjysëm, që të tjera gjysëm dhe i lejë punë të gjysëm. Qfar ka bërë një punë të plotë, të në jepi rezultat, ati tjetra, vetëm mungesi respektit të ti, nëjë pensionistëve, unë jam pensionistë, jam 72 vjeqarë, andi, më vjen keq 8 vjetë, mos rritet, pensioni kjo është skandal, kjo është turë, është turë, për një qeveri, që kjeri pushet 2 herë, zotrin, po dëgjoj. Dhe fundit fare mund përgjigjesh nëse do, thoni që je i majta po je socialistë, më tha diçka e tjilë. Keni shumë kritika për qeverisin aktuale. Tani unë kam një pyetje, nëse mund përgjigjesh, sëse nuk dua, do të shkosh të votosh dhe do të votosh kundër PS-s, apo do të shkosh të votosh fare? Shko, mandi do të bëj një diçka të vogël, një parantezë. Nuk kam me PS-e, hiqe nga mendja. Po dakor. Më faqë, jam baj mend të bëta thot një qytetarë. Unë jam dhe nemi në partijës time për Rilindja Socialiste për Integrim. Do më thënë, gjitha ka futur brenda, gjithë lesëin e ka bërë qamur partin.
Nuk kam e socialist në partinë socialiste, ka niku, i kam vetë vetëm emri, është një lindje socialiste për integrim. Kështu që unë s'mund të flasë dot, s'mund të them unë që të jatë botën Edit, sepse Edi është duku partinë socialiste, me gjithë të unë jam antar dhe jam i majtë, dua zua, kë e majtë për mua nuk është e majtë që kërkoj unë. Nuk e kam mundë të përcora gjithë dëshirat e mija dhe pikpamit e mija politike apo ekonomike. Pa na i dua që s'mund të them mund të zhjithë Shkodranë, zhjithë një juve, i lirë beqen që kërkoj të shkodon dhe rogë e pensionistit. Pa a Shkodranë, asë një mënyrë shkodë e votojnë atë. Pa ama, kur në kur s'lullë bashën. Kur në kur s'lullë bashën, asë betë fjallë. Kur në kur lësëin, do vi një ditë, ma zhjithë do themi. Po që do të bësh, nuk do të shkosh fare të... Nuk do të shkosh fare të votosh apo si? Do shkosh se zben, sepse është e drejta ime... Po kë do votosh pra? Kë do votosh? Andi... Nëse ma thua... Burniqe se jemi komëshim bashkë nga zona... Po të them Burniqe... Ore jam si ai deri plagosur... Jam si ai deri plagosur, zika të shkoj këte apo andi... Po nga Lulbasha kur në kurës, mba e mente... Okej. Okay. Mbajmente. Mirë, të përshëndes. Të përshëndes për telefonatën. Me që jemi fqinë, ndoshta do të shihemi edhe ndonjëherë në lagje. Të përshëndes për telefonatën, të falenderoj. Ja lejova, domthonë me lejen tuaj që të bëjmë pyetje për kë do të votosh, sepse nuk dua fare ta bëj këtë pyetje, secili do të zgjidhë i lirë, edhe nuk ka pse ta thotë edhe në këtë program, por për të kuptuar pra zotrin që tha jam i majtë apo kam votuar partinë socialiste, apo rilindje socialiste për integrim, si që e quajti, por gjitha këto pak nejësi, gjitha këto, le të themi, problematika që kishte zotria, si do të përktheshi në votë, thjesht për këtë e pyeta, sërish nuk e morën vesh, ta bashën kurën e kurës, ishë gënjyër, ishte, do të shkoj të votoj po e po, kështu që ky është një rebus fakte, i gjithë këtë diskutim në bën që të kuptojmë shumë, edhe në orientimin e votës. Oke, marrim tjetër opinion, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Unë nuk do të ishja asë një presje këti parafolësit, sepse fat gjera të vërteta. Po? Do t'i vend në balancë të dy këta që kërkojnë të bëjnë kryeministra. Po? Po... Do t'i vesh në peshore, në kandari, themine. Po, i vesh në kandari. Po, kandari tonë, ati kandarit matë edhe peshore, si tonë që ajo që i peshon edhe me milimetra, dhe me thënë me gramë. E kam bërësish. Ose me miligramë. E kam bërësish. Kandari kam me okë, me qilo, me si që moti. E kam bërësish, e kam kapur edhe unë kandarin, e diqështë. Po, ta si dëgjo. Po. Ne po vinë zjevit, edhe do t'i vesh në balancë të dy këta. Këtili është në kush kemi më besim. Tani, Lurgjim Basha ka qenë edhe krye bashkiak, edhe minister, po kur ishte krye bashkiak, krye ministru Bajdi Rama, edhe ja blokovi fondet, në që se do t'ishte Sali Berisha krye minister, dhe Erjon Veliaj do ishte këta bashkije, do t'ja ndëpristim, fondet, edhe këshu që nuk ishte qarë bënde. Këshu që Lurgjim Basha si krye minister nuk e kemi provuar, po me ato që thotë, dhe ma ato që do t'i ullë që këto premtime që përbënë se tërë kur një këshu, këta janë si punë e Nasradinit, dhe rëgjinjen, që do be këte, do be këte, pasaj mësë fundi thonë, për ja i kemi përgjysë mi gjera, si shtot ky, pas i gjithë, tani, ky kreministri e thotë, na jepni dhe mandatin e tretë të vazhdoj punët që kemi përgjysëm. Unë nuk shikojnë në i punë gjëkundi, që është lem që po, të do ngellet përgjysëmi. Cila është kjo punë që do ngellet përgjysëmi? Taksat, që i rriti i ka quar 2 fish, 3 fish, qmimet janë rritur, punësimin, asku i ka të 300.000 vende pune, shëndetësia pala asku eshte, korupcioni vendimi i korruptuar në botë, cilë ka në përgjysmi korupcionin, që të vazhdoj, po vetëm kjo i ka ngellur, të vazhdoj korupcionin, kështu që njeriu duhet të bindet për kujtë jatë botën. Po? Të shikojnë bashkë një që thotë do bëjmë këte. Kush të bindë, zotërije, si lider, si kandidat për kryeministër, kush të bindë më shumë? Dëgjo, unë Lulzim Bashkë nuk e kam provuar, dërsa këtë kryeministër e pashë, për 8 vjetë nuk më futi asë në Evropë, nuk rriti asë pensionet, nuk rriti asë rogat, nuk rapi asë vende pune, taksat i rriti, çmimet i rriti,
E po, çfarë dhe të mirë ti kujtoj këtë? Çka ti kujtoj të mirë? Rrugë ka bera, ujësia ka bera. Po shikosh rrugët e Shqipërisë janë për mos më keq, rrugët e fshatrave për mos tën akoma më shumë keq. Më thoj zotri, këtë punë që kanë përgjysmë, këtë të mund po, dha ti hapin votë që ta vazhdoj këtë punë këy. Po të kthehemi nga ana tjetër dha zotria. Edhe ajo ka qenë në pushtet. Akuzohet për vjedhjen e taksave ose të rrugëve atë ne ka qenë. Ore zotri, për brasjen e katër këtyre qytetarëve. Ka ky shtet ka 8 vjet që ka pushtetin. Pse deri këtu? Pse nuk i bëhet burg atëre? Pse se bëhet burg apo që të tën njerëzit që marrin telefon këtu thonë se ka vjedhu këtë kabër të zotrin, nëse gjykata nuk ka dhënë një vendim, ky njeri është i lirë të gjithë të tjerët. Okej. Mirë, të falenderoj. Përshëndes për telefonatën. Shojmë pak në këto momente rezultatin e sondazhit, me shumë ndërja se dhe mënyra se si është votuar, dy janë kandidatët për kryeministër, pra, Edi Rama dhe Lulzim Basha, Rama është kryeministri ende në detyrë, ne ju pyesim kush nga liderët, pra, ju bind më shumë deri më tani, Rama apo Basha, se takon edhe fushatës elektorale, apo faktit që jemi shumë pranë zgjedhjeve të 25 prillit janë zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. 782 vota kemi deri në këto momente në sondazh.tv, pra me pyetjen kush nga liderët po bind më shumë Rama apo Basha. Mbi 83% thonë që Rama, tek 20% që thonë Basha, 4.7% kanë zgjedhur alternativën asnjëri, ose le të themi nuk i bind asnjëri prej kandidatëve për kryeministër. Marrëm telefonatën e radhës në studio, kemi zhvilluar biseda interesante me qytetarë që janë bërë pjesë e programit deri më tani. Presim tjetër komunikim, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Dgjoj, ja, i lam rezultatet. Dgjoj. Po çfarë nuk kuptohet? Përshëndetje. Po mirëmëngjesi një herë, Pyetesh kjo më kujt po ka sot? Basha me Edi Rama 91, po ku? E kupton më? Çfarë ku është? Unë thash mirë, nuk e di më gjon thash mirë mëngjes si herë. O mi gjem. Urdhë. Ni gjok tu, ni gjok se kishe edhe dia, kishe edhe dia te pjesën, domethënë te debatit. Po vjen në mëngjes, me mëngjes ta thash, me mëngjes unë. Po pra, po të dëgjoj, po të dëgjoj. Po kërkoj dje edhe debati pse s'bat debati, pse nuk bat. Ni gjok, nuk mund bie stega tash po e drama, e di me të mund bëhet debat. Nuk të mlidhen të gjithë. Të mdi dhe Sali Berisha, Ilir Meta, Albin Kurti, Ramush Redinej, kjo Monika, gjithë bashku kjo grupi këtej, su kur të vendë në banaka të gjithë bashku këta, të përballë Edi Ramës, përsi nuk e plëtsojnë në vlasë, kjo e shumë me latë, se gjithë tas bashku, pale me bashkë, pasaj e shtupë, e se e profesori para din zonëzit me dupë. Nuk mund bje se e ka kash poshtë, bëhatë dhe pasë, ku ta marë bashkët privilegjë, të debatoj me Edi Rama. A kuptoj, shumë lartë Edi Rama morë miguim. Është kinat, folihakur, shumë lartë. Me kasu me këte, shumë lartë. Nuk kasu. Unë, si sa një parafolë që të tha, i majtë, jam i majtë, unë përshumë mund kem 100 vrejtje për qeverisën, për këta që kërkën marë pushtet, unë kam 100.000 vrejtje. Ta s'du tjetë, nuk du të egzistën këta, ja, nuk du të, kjo dhe svetën, nuk du, e, si ka mundësi që të përndër për pushtet ata. Ata s'du të egzistën fare. Ata du të shkrynë mandatin të 5, të reformat, të bandë një pozitë e plot, ata nuk mëritin në zhëmë rëbut. Unë jam i majtë, po ata s'u mëritin të vinë fare, unë kam 100 vrejtje për të, ja, unë jam nga Durrësi, për shumë. Unë kam vrejtje për shumë për pushtetin lokal, për si menaxhohet, që i unë i kam të gjithë dëbëtet të dushit. Përveç e dirame, së nuk jam vot nga dëbëtet të dushit. Në vekesh para të klëti së fahion, se të tjerët janë të ullin inteligencën dëbëtet tjerë. Dursi, si ka dëbëtet të mirë partija së lisa, zati, nuk e më retar asë pushteti vendor, asë sa drejtusit vendor, të e më turp. Por vizioni madhe qeverisës, punte më dhaj qeverisës, të gjitha këto janë arritja madhe. Por mos arrim një gjose, ate që ban miu, nuk e ban asariu. Sepse këta dvezi, këta shkatrojnë performancën e të majtës, këta dvezi, ta që nuk e mëritojnë fare, si mos durë këta dvezi të drejtën fare, po shte qëndrojnë drejtora, këpër mu du të shkrinë gjithë ta. Dhe në turë për ne të majtës. Zotri? Ashtë, urdo. Jo, unë thjerë... Unë për gjithë deputetet, për shumë një deputet i sharku të kuksit, i ka vlerat sa gjithë deputet të Durrësit. Unë deputet për Edi Rama se kam listë, fatë i mirë ashtë se kam Edi Rama në listë dhe kam të registru në trukë.
Partia Socialiste e Tiranës e Maris Kojtë, dhe u bëthire të gjithë socialistëve të durë, të durë, të këtyre që të votën, votën e Tiranë e numrin, e Tiranë edhe Partia Socialiste, zëtë një, këta tjetë duhet në shkohen, se okay. E ishin edhe nuk e ka performanse të deputeti që kërkëm ne, nuk okay. Na plëtsën neve. Ajde, mirë, da. Dakord, përshëndes, përshëndes, të falenderoj për telefonatën. Ndoshta i gjithë diskutimi bëhet që qytetarët po e shprehin që kanë pak nejësi dhe zotëria tha e ka me pushtetin vendor që është në ndrejtimin e Partisë Socialiste, por gjitha këto pak nejësi, pak a shumë do i përkthejnë apo jo në vot. Pak nejësi, qoftë ndaj qeverisës, qoftë edhe ndaj opozitës, se dikush që le të themi ka pak nejësi apo nuk është i bindur, sepse e vërtet qytetarët mund të kenë gjitha këto pak nejësit, por kanë edhe pjesën e tifozllëkut dhe votojnë sërish për atë subjekt politik që në një farë mënyrë pëlqejnë edhe ndjekin, atëherë pak a shumë çdo palëzgjedhjesh do të thotë që dihet rezultati dhe nuk e di, mund të ma thoni kush e bën diferencën, sepse unë po themi jam nuk e di me një forcë politike. Nuk jam i kënaqur një ditë, po prapë do të shkoj të votoj atë. Atëherë do të thonë kështu do të thotë që do të votohet gjithmonë. Është votuar kështu, do të votohet kështu etj etj. Thjesht diferencën e bëjmë që a mundet që pak nejësit përkthehen në votë ndaj kujdo subjekti politik apo sërish do të votohet edhe për te i pak nejësive. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Si jeni aluat? Mirëmëngjesi, nga në telefonon. Në Vlora. Nga Vlora, Knesi. Vlora në qendër të vëmendjes. Po. Me të drejtë pa drejtë nuk di ta them. Ju mund më thoni më mirë, po. Ai na dosti që foli. Po. Nëse do ai shumë. Nëse do ai shumë ai ti marr fotografin, ja çoj të bërë shtëpisë edhe ta shikoj. Po. Për punën që ka lënë për gjysëm ai ka të rrugën e Selenitës. Edi Rama. Po. Ajo i ka mbetur peka ati, po të alët prap gjusëmaj. Të të gjoj? Po. Tjetër. Okej, okay, rrugën e Selenitës e ka lënë në gjusëm, këtë e të gjova. Tjetër. Po të ashtje filloj e. Po? Të ashtje filloj. Po, të ashtje filloj e. Se do vota. Po? Bashkë me deputetin. E zonës tonë. Kush të bindë më shumë, zëdri, kush të bindë më shumë nga këta dy persona që duan të bëjnë kryeministë, Rama apo Basha? Basha. Pse të bindë Basha më shumë? Po më bindë. Ta provoj njërë dhe njërë atje. Se edhe punimet që jam bërë këtu, vini të shikoni se si është bërë. Okay. Mirë, të falenderoj. Të përshëndes për telefonatën edhe mendimin që dam së bashku në studio. Ecim më te, vjonit votoni në sondazh, në ndishtin në përmjet rjetëve sociale po ashtu edhe komentoni në rjetët sociale. Në presim i tjetër opinion, kush nga liderët po bindë më shumë, pra deri më tani edhe në fushata, po edhe le temi me gjitha ato që po bënë, për të bërë kryeministër. Okej, okay, Rama është kryeministri në detyrë, po le të themi prapë sërish në provim, edhe sërish mund të themi është kandidat për kryeministër, njësoj si Basha. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Do të bëj fjalë të gjithë popullit shqiptar. Po. Që duan të jetojnë në Shqipëri. Po. Që të kontribojnë për prindër dhe njëzit e tyre. Po? Të rritë dhe të rejat. Po? Si do mos pensionistët. Mos ta abandonojnë njëzit Shqiprinë, se Shqipria është një vend me shumë resurse natyrore që ja ka dhuru Zoti, Perëndia. Po? Dhe po ja mohën të drejten me tu qeveria dhe Edi Rama. Pra ne ju bëjë sire të gjithë popullë qiptarë. Po? Nga veriu në jugë, pa dalin feje, krahine dhe ideje. Ju lutëm dini për Zotë vatanit tuaj. Sepse Edi Rama është ai që dënë me e përzën këtë popullë nga Shqipria, ka përzën për 8 vjetë
500.000 veta, ka premtu 300.000 vene pune, s'ka fut asë njërin pun, vetëm militantët si ka fut, ka premtu rritje pensioni dhe s'u ka bë asë një lë rritje pensioni, pensioni më i madhë është rritë 2600 lekë të vjetra, ose 3 kafe. Po? Pra nej, asë nuk ka përbalu inflacionin, asë nuk ka majtë edhe asë lëj premtimi. Mos u gënjeni nga thirret që Edi Rama përbën që duhet të vazhdoj projektet që si kam përfunduar. Ai nuk ka përfundu edhe do të përfundojnë asigjon Shqipëri. Okay. Ju lutem shumë, leni njerëzit të jetojnë Shqipëri. Sidomos pensionistat mos të gënjen, sepse i gënjen disa herë. Dakor. Ju falenderoj shumë, eroj që populli shqiptar ti dali zot Shqipërisë. Falenderoj shumë. Falenderoj edhe unë për telefonatën, mendimin që na në studio mbetesh gjithmonë i mirëpritur, gjithë janë mirëpritur në program. Ne presim komunikimin e radhës, vjonit votonin sondazh.tv edhe na ndiqni nëpërmjet rrjeteve sociale. Kur them rrjete sociale, Report Televizion ka faqen zyrtare në Facebook, edhe aty mund të ndiqni në live stream programin, njësoj sikur mund ta ndiqni në televizor, nëse jeni në lëvizje nëpërmjet smartphone-it tuaj për thjesht celularit patjetër. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Gjithashtu mirëmëngjes dhe ju. Po afro pak në telefon, të dëgjoj më mirë. Po. Ja. Tani zoti Andi për sa të ketë temën ditës. Po. Un kam këtë mendim. Më thuaj. Po, do ta them. Jam dakord me sondazhin që gjeni në ekran ju atje. Dhe absolutisht zoti Andi që lideri më i përshtatshëm për drejtu populli shqiptar është Edi Rama. Pse? Pse? Arsye pse? Do t'i bëjnë një analizë që të dy zoti Andi. Unë për fundën për para të Edi Rama, pastaj do të bëjnë analizën e zotri që e gojnë të bëhet kriminista. Po? Tani zoti Andi, Rama e morë në 2013. Po? E mori shtetit të shkatrur, zote Andi. E mori rezervën e shtetit me një parë qizme. E shkatruroj Berisha. Pra ndaj, që shka jo ditë, Shqipëria po bëjmë për para. Pa i përmen një për një sukseset e qeverisë Rama, zote Andi, vinë të një kohë të fundit. Kësaj qeverie dhe popullë shqiptarë, pësoj dy drama për dy vjetë. Po? Tërmeti i është zakonqen që bëjnë rënimit e 5.000 sandërtesa, nuk e ti nëse që Shqipe më t'jemi ka buar, ma gjithë të shkarasi, rënsi ka që me një herë qeveria u angazhu, duke më shpas e eksperiencën, me gjithë të angazhu në mënyrë të shkërqyrë për të shduk pasojet e tërmetit. Po, tjetër. E gjithë Evropa u gjindi gaqëm duke e ndimur Shqipërin zote Andi me 1 miliard euro. Tani, ishin 1 miliard euro, si rezultatit punën se mirën të qeverisën për e këpun zote Andi. Tu do t'ja vej mirë gishtë i kokës. E mirë, pandemijën zote Andi. Po. E cilë dhe kjo e zumba pregatitur gjithë Evropën, gjithë botër, jo me Shqipëri. Me gjithë të gjeti mundësi, zoti Andi, të përbaloj. Të lutë më shëndëpit, më shëndëpit. Përsa të këtë bashës, e kemi po prova bashën e zoti Andi. Si minister, qikëtaj bashkija, si minister e meqëm dhe jaqëmi, kemi po prova. Dhe pa i përmen një për një Shqipëria, zoti Andi, basha është trastari i kombit. Vodhi rrugën e kombit, nuk më paraqit këtë okay, drejtësia. Po... Të lutë shumë, 90 minutë. Shqiti teritorin detar, kjo është trasti komptarë e zotë Andi. Vra një 4 vetër njës të pa fajshë në për në rrë, asin shkoj pa e përgjësis. Ate e qatë të do me në tërë, dikush të ratë të bëjnë provo. Se me provo të shkojnë ne, okay. Për qenë të mavrë në bëjnë provo ne. Pra ne, okay. Ju njëtimi i bëjnë dirigji për në shqiptarë të votojnë partistë. Dakord, dakord, okej, okay. Mirë, të falendrojtë për shëndajës për telefonatën. Pa tjetër që tërmetit e pandemi ishë në goditje shumë të mëdha, po të mos kthehemi para 2 apo edhe 1 viti, pak a shumë diskutojmë situatën dhe çështjen momentale. Mirëmëngjes, zotri.
Alo, mirë mjesi, zotë ju. Të përshëndes, përshëndes edhe mirë se vjen në program. Dishtë me fulë për asë ndashin. Po, më thuaj. Lutë, a mund të apaj pyti? Pa tjetër. Shushnjore. Pa tjetër. Ju si televizor, a jeni televizori pa varë, apo jeni televizori jashtë? Ne jemi televizor... Dume ma thonë sinqerisht. Po pra... Ha? Sinqerisht, ha? Po pra sinqerisht, ne jemi televizion shumë i pavarur. A shumë i pavarur? Po. Dekor, totalisht i panshë. Dekor, që tanin edhe popli, fjallet tane. Edhe për këtë t'jesh i bindur. Dekor, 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 mu nuk bindë, pa dekor, bindë në gjusit. Ju jeni televizor i pavarur, drejtori juj është një person i pavarur. Pa tjetër, pa tjetër. A, regull, regull, shumë jam dekor. Po. Po, unë do të të mizha. Po. Unë në televizorin të uj, unë jam i djath. Unë televizorin nuk qaj sëndash. Sepse sëndash jem nuk ashtë i vërtet. Sëndash i aty që kini qitë jo, për mu ashtë kredi pa vlerë, sepse. Shumë i mëshmëndim, është mëndim jo. Jo ma mjetë, kështë i në pabështë drejtë. Këtë drejtë me ndoshë shtu pa tjetër. Nuk qënë sëndash, nuk qënë sëndash e djatha në stacionin të në zëtëri. Nuk qënë. Me nuk komunikan, unë jam betaman i djath, nuk du me folë, po më bëjnë disa parafolë, sa më dederojt, e mjeku, e shaf, se du me ditë unë shuar stacionit dhe qaflitit media, por, për mu, ju jeni stacion imbarët, një, për mu, Edi Rama është njëriju më dëmëtor, njëriju më antikomtar, që ka qitë sa të Shqipëria. Alo, më një gjoni? Të gjë shumë mirë. Për mu, Edi Rama është njëri më, për mu, i kja fjallë, antikomtar, a fjalla më e male që mund të ekzistojnë. Po? Më e male, a ti që nëllë antikomtar, aje që komptarizet këtë bukull, aje ashtu e që komptarizu për gjdo ditë, janë mundu me mija vjesh me e që komptarizu, këj më duket ashtu e arrit qëllimit, ashtu e arrit qëllimit me e që komptarizu këtë vend. Po? Pra nej, unë habitëm disa persona, unë habitëm edhe ja habitëm, por një këta persona, bashkë me Edi Ramën, disa persona që i fdalin e flasin të, që Edi Ramën ka punu mirë, janë palë e që komptarizimit të i vend. E në qofë se këta persona nuk e kuptojnë, si që komptarizohet një vend, unë atëherë jam nuk dishtë me thanë. Të shi me që komptarizim dhe me thanë, kë, ta në bota e një si njëri ju mëj korruptum i Europës. Edhe dalin e flasin, vazhdojnë me folë, vazhdojnë për disa njës, disa persona, që nuk e më di ku e marrin gudzimin, dalin flasin për, edhe më thonë që jam gabim, më thonë që jam gabim, unë jam nga Shkodra, më thonë që a i Shkodra një është gabim, që ose unë jam të rajt, kurse këta rajt. Me ta manë, qeveri jam më parë shme. Zëtri, unë da, unë doni. Me që, unë do të bëj pak bised, edhe... Po si, pamë, edhe shumë mirë, ba që. Tani, kush e vërteton që ju nuk gënjeni dhe gënjeni disa persona tjerë? Kush e vërteton? Atëherë me fakte, atëherë flasim zëtëri. A ka gënjeni Edi Rama gjatë 8 vjetë dhe gjeverisë e si? A ta thonë jo, të fërë po. A ka gënjeni, pa të fërë ty, a ka gënjeni? A jam të fërë ty, të shi atëherë dhe fërë për gënjeni, a ka gënjeni Edi Rama për 8 vjetë? Unë jam këtu të gjojme një minë, nuk e keme mod debatin, në gjithë politikanët gjinjë. A, të shumë mas mluj, pa përshkëpësedojmë atjerë. Ti nuk bjen mire me thënë vërtetet. Ti nuk të vërtetet. Po ja pra me lotë përgjigjem. Të gjithë politikanët. Mas mluj mu pa përshkëpësedojmë, edhe ti vetë bërë shpallë, ti vetë bërë shpallë me qeverinë me Edirame, bërë shpallë. Dhe përmish bërë shpallë, sepse ti nuk kam thënë vërtetet. Ti nuk i vetë i e pavarët. Nuk kam thënë vërtetet. Që ka thonë që do të... A do me lësht përgjigjen? Ona po? Po pra, të gjithë politikanët, gjithë pushtetarët gënjejnë nga pak dhe gjithë pushtetarët nuk i mbajnë absolutisht gjithë ato premtime që thonë. A e do me ndimin tim? Tu i në të full për Edi Ramën. E do me ndimin tim? Për gjithë dhe din tonë, gjithë, po i në të full për Edi Ramën, gjithëm shumë, i në të full për këtë qeveri që atë është të vjetë. Këtu flitës, këtu është... Këtu e problemi, tu du të folë për qeverin që në qëse nga dole me mëndaj me po histori, darin bëhaj histori. Po pra, po të gjova dhe mund të gjoj sërish, më folë ti për qeverin. Edhe për historin të asën ty, për mu, njërë ju, kërë ministri soqëm ashtë kërë ministri ma antikomtar, i qësë qeverive, i qësë me qina me mija vjetë. Kërë ashtë njërë ju ma antikomtar. Okej. Kërë ashtë komtarizet, kërë e bani fokarajikë në Shqipni,
marë pasi si para në më vetë. Të kuptova, të falenderoj, për shëndes për telefonatën. Nuk është replika me mua, apo edhe me teleshikuesit e tjerë. Nuk varet ansia apo pansia në televizioni, mbi gjitha me këtë program. Këtu është numri hapur dhe mund të marri kushdo në telefon. Unë nuk i cilësoj të marrin telefon demokrat, socialist, në lësin e tjere tjere. Janë qytetarë të Republikës Shqipërisë të mirë pritur nga çdo cep që marrin. Dhe fakti që këtu mund të marrin disa persona që janë të një, ose kanë mendimin, po e themi majas, apo të jesh kanë mendimin djathas, nuk vërteton ansin apo pansin në televizioni. Apo dhe rezultati sondajit që ne do të shojmë pak në këto momente. I majti djatht republikan me LSI-n mund të klikoj sondazh.tv, shumë e thjesht, sondazh.tv dhe voton për temën e ditës. Kështu që është çdo gjë e hapur, çdo gjë transparente, votohet nga një herë, kështu që nuk ka shumë lidhje, unë pres mendimin e gjithë secilit. Në sondazh.tv mund të votoj çdo demokrat, çdo socialist e tjerë e tjerë. Por e shojmë pak rezultatin e sondazhit, me që jemi në këtë lloj diskutimi dhe ajo që ne vëm është pyetja, rezultati pastaj prodhohet nga qytetarët që votojnë. Pra zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të 25 prillit, kush nga liderët po bindë më shumë Rama apo Bashat, 840 vota janë afërsisht deri në këto momente, 83.3% ton Rama, 12% ton Basha, dhe 4.6% kanë zgjedhur alternativën nuk e di. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga naimet, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Ule pak zërin e televizorit. Po. Më thuaj. Desha me të bo një pytje, zoti gazetare. Po pa tjetër, po ngrije pak zërin të ndani, ose afro pak në telefon. Kë e dira ma, kë shqiptarë jam kalon atë të nësë ropët. Tashin në qovë se zëgjohet, Lull Bash, aja mërë pushtetin, ku dhe ta qojnë atë nësë ropët? Zotri, nuk po të dëgjoj mirë, ule pak zërin e televizorit, afro vetë në telefon. E ule unë. Afro pak në telefon, ose ngrije pak zërin tëndë. Desha me të bo një pytje. Pa tjetër. Ashtë kërë e dirama, shqiptarëve, ne shqiptarëve, në ka anë atët në të shrokët. A e tashi, si në qohë se zgjohet nga gjumbi, Basha, nga dhe të shkojnë ajnë në të shrokët. Po? Te pytje kisha unë. E përshëndes atë pa folësit. Okej, mirë. Dakor, të falenderoj për telefonatën, të uroj edhe një ditë të mbarë. Marim një tjetër komunikim në studio, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Urdhëroni, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se vjen në program. Përshëndetje, mirë se gjedhëm. Të dëgjoj shumë mirë. Çfarë paske, sa po e zgjuar? Jo, jam zhju ka kopë, pak i blokuar. Okej, më thuaj, cilë është opinioni juaj? Po, opinioni im, tu ka shumë opinionet të ndryshme, po njëriu du të gjithmonë vërtetën. Po? Dhe, për mendimin tim, vota du t'i shkoj të majtës, faktikisht. Pamërësisht defekteve të metat që ka po, qeverisje. Pse atëre, pse du të shkoj me që ke këtë mendim? Po, opozita pati ko, 8 vite. 8 vite i thonë që nëse nuk netin opozit 8 vite, e gjithë të netin 4 vite, se 3 tjerat i bëri rrungve, dhe nuk netin opozit, kështu që kishte ko të bëndi një program të denjë që të vindë në pushtet. Po e ka programin, në nënë? Po e pareqesin programin. Po programin që ka, po është i njëti program dhe njëti slogan që nga kohë e Sali Berishës. Po? Që të flasim realitetin. Po? Tani,
ato punët e lëna përgjysëm, që thonë disa jo po punë, cilë punë janë, cilë se janë. Ne po i shikojmë punën të shi. Në gjdo vend të Europës, gjithë qeverit, patën të efektin, po neve në ran edhe dy gjërët të mëdha, më vore, tërmeti ishte i pari, po. Dhe pandemija e dyta. Po. Kështu që edhe minuset do ketë në këto drejtime, besoj, si nga ekonomia, pamërsi se... Nga liderët kush po bindë më shumë? Kuptimi në fushat, se tjere tjerë. Nga liderët në fushat, themi të vërtetën, jo se kanë një fushat, për shumë Basha ka fushat në siqishtë, me mledhje njerëzish në kopandemija, më thatë tash, ai Rama ka atë të vetën që nuk bën grumullime. Po. Po ta thosh jo se kanë ndaj program. Pra që të mbindin, për shembull djathët të mbindin nuk ka program. Un për shembull kam votuar edhe djathën edhe të majtën. Për plasin realitetin, por në këtë prizëm ku jemi ne? Si që është rindërtimi, si që është pandemija, ko e pandemijës vaksinimi, të që në disa projekte që thonë që fitet për Durrësin, fitet për aeroportin e Vlorës, të projekte duhet në baruar, se me gjithmend erdhin për shtetë dhe gjitha premtimet në okay. Asiloj fushatën nuk mbahen. Okej, okay. Mirë, të falenderoj. Që gjë, falenderit dhe juve, dhe ditën e mirë. Të përshëndes për telefonatën, të uroj një ditë të mbarë, pra një të mërkurë të mbarë. Marrim dhe një tjetër komunikime dhe më pas shkëputemi në pak reklama. Zgjedhjet e 25 prillit, kush nga liderët po bindë më shumë, nga ta pra që kandidojnë, garojnë, luftojnë, në thonjëza për dhe pa thonjëza për postin e kryeministrit të Republikës së Shqipërisë në 4 vitet e ardhshme. Rama apo Basha, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirë më gjasë edhe nga na jime, nga na telefonon? Nga Tirana. Nga Tirana, kënaqësi, ju gjë shumë. Liderët tonë, ne i shofim se si po hecin e si veprojnë, por që nuk të bindin plësisht, sepse e quajnë miletin, po? Budolej. Për shemo, 20 deputet i merë partia socialiste, 20 i merë partia demokratike, bëjmë 20. 11 doli dite që i merë dhe partia e LSI-s, 51. Një 9 të tirët, pra këtu në tirën nga 36 deputet, duhet fitojnë 60 që të lojnë partit politike. Ku do të besajon pasaj? E pare punës. E dytë punës. Fushatën më bendjek, se pensionist jam, edhe po ashtu e shumë. Rama kap disa gjera të prekshme. Për shumë, nuk esit mos i thuash Ramës që qyteti Laçit s'po ndërtohet në një masë konsiderushme i ri. Nuk esit i thuash për mamurësit, për disa gjera të Durrës. Ka të meta atje, ka të Dallavere. Por duhet dimi gja, që si shko sot e unë, nga e që thot Rama, me këta që zbatojnë vendorët, bie i qikë kundështim, sepse vendorët nuk i kryen mirë proceset. Ka rinë shvete, ka pagesa, ka shumë gjënat fia që e rëndojnë atë. Të vim ke problemi fushatës elektorale. Unë jam i majtë. E kam dekrirua ata që më njofin, sidomos kam edhe i qikë zërin karakteristikut, më morin telefon mas ose misilës. Por ka i një këtu që edhe po për të majtë të votojnë, por ama, a i ka vunë i lisë atje, qofte majta, qofte djatha, edhe thot votohë dhe për individit. Këtu, kjo më banë me të bindër mua. Por shemo, unë jam 12 edhe 19, asë jof, asë di, për në një majkon. Por ama, më ka bindur, sa do që a i në politikë, në pami është i ri, në politikë nuk është i plakur. Edhe ajo gruja atje, ajo që ka dalë dytë parët atje, ata plaka janë, të dyja. Por ama, në politikë janë të reja. Okay. Atje, përdej sa janë të reja, mund me bëjnë me një frimëzim. Lidhë me këta të shi.
Unë një lutëm shumë tyre, politikanëve të vjetër, jo në moshtë të vjetër, se në vjetër është atë e i bëdeja, që është aja tjetë në Amerikë. Por ama, duhet e një ndonëse, ja le të molim për shumë, rrasë e këtë kemi, se vetë lumi. Ka i dorës në njohë një kundi, a i mendimet e vjetër, në mikë dokle. Unë e kam vërësik, kemi qenë bashkë, ku kemi maruat herë institutin bujësorë. Mine është një vitë masë mije. Para ma, ka i dorë, bën romane, bën libra, bën këshu, le një fjallë për të mirë pas. E qartë. Si ky, ka dhe të tjera. Ta shi këto të pëndës. Qa të kujtoj për shumë, mineti ke ish kryeministë dhe ish presidenti. Okej, okay. Mirë zëtri. Një gabim të madhë, që kanë to tonit, to i personalizën gjallat, edhe thoni, Basha Rama, jorë vla, qeveria Basha, qeveria Rama. Okej, okay, mirë, të mëndëroj. Falë, edhe një gjëtë vogërë. Mrap! Po. Okej, okay, mirë, të përshëndes, të përshëndes, të zgjatëm shumë se shduhet. Jemi në studio, vjojmë programin shtypi ditës dhe ju, do të vjojmë komunikimin së bashku, por më parë, shojmë rezultatet në sondajet, mënyrën se si është votuar për temën e ditës, deri më tani në sondazh.tv, sondazh i lançuar mbrëmje djeshme rreth orës 11, pra të mbrëmjes. Zgjedhjet e 25 prillit, sipas jush, kush nga liderët po bindë më shumë, deri më tani Rama apo Basha, këta janë kandidatët për kryeministri dhe kur themi kush po bindë më shumë, qoftë me premtimet, fushatën elektorale e diri tjera. Kush juve jo ka mbushur mendjen që të shkoni dhe votoni në 25 prill. Në 880 vota që ndërin këto momente në sondazh, 83.4% thonë që Rama po bindë më shumë deri më tani, gati 12% thonë që Basha po bindë, pra le të themi me premtimet, me gjithë fushatën e tjere tjere, dhe 4.7% ka në zgjedhur alternativën, asë njëri nuk po në bindë. Vionit votoni, sondazh.tv, ne presim telefonatën e radhës, të shfrytëzojmë gjitha minutët që kemi në dispozicion, e i marë mendime nga më të shumëtën, nga më të ndryshmet, edhe kemi zhvilluar biseda që besoj në kanë falur kënejsi, të pakën deri më tani. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Mirë mëngjesi, ju përshëndetë, sondi. Të të gjë shumë mirë edhe mirë se vjen në program. Më thuaj mendimin tënd. Tani të bëjmë punë lideri, ti fosim me krasim, se më bindë njerëri dhe se nuk bindë tjetëri. Po? Marën si ish kryetar bashkije, Edi Raman dhe ish kryetar Lul Bashën. Këta që flasin për Edi Raman që nuk ka jetuar Tiran, e ktheu Tiran sepse patën dy isht pëdës, atërë, Salik Elmendi dhe aji Albert Broka, e ktheu në nëvojtore, urse aji, Edi Rama, s'ka nevoj më, me lanë, me rrugë në Durrësi, me zëzjeroj, pra vuri dorë dhe rrugulloj të mamë. Dhe kur e erdi, pra flurit, e lanë vëndu më asu si se la. Marim tani si kryeministër. Po të qiko është tani programin, se unë klasë me programin gjithmonë. Lul Basha thotë, me ta më pushtet punë e partë, do t'ja për një 1.000 euro atyre për zdo lindje. Por, faktikisht, e kishte pushtetin nuk dha asë 10.000 lekë shpile i la divicit. Dhe ku erdi pasaj e i Elon Velia, i adha ata që si adha për le linje. Një, dy, kër tha do të punsoj 100.000 veta në bashkinë e Tiranës. Nuk i punsoj asë një. Marim gjithmon këta. Po, për Tiranë pak më shkurë dhe se pak më përmbledhur, e që të marim dhe mendime tjera. Po, pra pëse më bindë të thash, e dirama thash, do të skrasuar, do të japë, pra, qëfar bërë i Gjulli dhe qëfar bërë Edi. Ky Lulli thot prap tani, neve tha do të me lidhëm kontratën me të një invalidët. Po, ky i la pa lek kur dërzoj atë bashkinë e Tiranës. Po, tjetër. Dërë lek. Tjetër. Po, marri për shumë për më Shkodra, këtë do të i thafë, do të i dëmë shpërbrejt të gjithë, për la Shkodranët, i la këshu, në ava, para plegjikët në Pokrates, që për shumë, 2005-2010, në Pokrates, gjenën pa një, e lulli, kurse Edi, dhe, këto të persekutumi, që thot, do të japë gjitha, me thomë, e i Saliani, fakti kjo shky i leu, e diram i dhe të gjitha persekutumen, dhe filloj nga moshe me vjetër, dhe doli tani me këta që jetoj. E kuptoj. Do shatë po të mërej më shumë, pra pandaj që Edi Raman, për që është aji hajdudim i masi, që të në tërse kërë kriminili i botës, jam në dynja këta, kërë jeton me bashkim e Europian, ka thënë do një nga këta, se nuk të afro kërë kriminili,
si nuk arfon më Sali Berishën, me ata ku, okay. Kjo është, okay. Ja, të falenderoj. Mirë, të falenderoj dhe umrë telefonatën, marin më një tjetër opinion në studio. Për shëndetje. Mirë më gjësë, ju ulleni pak zërin e televizorit. Një gjëllë, të duhet. Përshëndetje, je në studio, je live. Të një. Ule pak zërin, pludem, ule pak... Ule... Televizorin, ule pak zërin. A më dëgjon? Mirë më gjësi, më dëgjon? Po, më dëgjaj, si e ka dove? Po, në përgjësi mirë, po ule pak zërin e televizorit. Krejt e kam ullë të reqin, tu. Okej, okay. Mos më thuaj që e ke figur. Ule, që të reqin bana, tu. Jo, mos e fik. Po, pse, i pyte me ta bo? Po, pa tjetër. Dhe bo me ken, sali, aj, lëdhin bosha në pushtet, me i pyte dhe komunistët, a e ti në bo në vaksinën? Po? Që se bo në atë pyte, bo me ken, lëdhin bosha në pushtet, a e ti në bo në komunistët vaksinën? Po të kuptojt. Më bën mua një pyetje, po të vi bashën pushteta do bëjnë komunistët vaksinën, s'po të kuptoj. Komunistat, tani ka vuden punë ka 4-5 vetë për i shpijet. Vetë jam vetë i katë, ilo nuk e kam punë i lek me marë. Si po, mja bata? E këta komunistat që flasin për ditë, këta të rëzik me të shmenë mërë. Okej, mirë, të falenderoj, të përshëndes për telefonatën. Nuk... Jo, nuk. Të përshëndes për telefonatën, të uroj një ditë mbarë. Me që kuptova këtë çështje vaksinës dhe komunistët, që nuk kemi pse të quajmë asnjërin, as komunist, as demokrat, as socialist, janë qytetarë të këtij vendi, vjen shumë keq për me që kuptova disi për gjendjen ekonomike që ishte dobët edhe patjetër që vjen shumë keq, por nuk kuptova absolutisht qartë, le të themi, opinionit që doni të shprehni. Duke e presim një tjetër telefonat, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Andi. Përshëndetje, të dëgjoj shumë mirë. Përshëndes për emisionin. Qënë nga dy prilli kam deshë mirë a telefonit dhe mërë, ka herë ka arë sinjali, ka herë s'ka arë dhe ku po di onë. Dështi, me dy prill duhej vone nga ty në televizorin, duhej vone tema dy prillit faktikisht, për mendimin tim. Po? Asi nuk u folë fare për atë punë. Po? Erdhëm në këtej me aeroportin e Rinës. Gjoja u bloku aeroporti i Rinasit. Po? Aeroporti i Rinasit është i futë punë qeveria, thotë jo këtej anej, sepse do me eqë disa a puna, gjoja se bloku në fletorimet. Nja katër herë aeroporti i Rinasit u vjedh me shumat më ajat, konsiderushme. Po, vërtet. Dhe qeveria hoqë i dorë, qeveria nga mërojt i aeroportit Rinasit, si që është një objekt i rëndësisë veçantë. Janë largu betone, ashtë hapë porta, kanë hy, deri në bodrumin e avionit, aty në bordin e avionit, dhe kanë marë parë dhe kanë hikë parë pa u cenu fare. Po? Aty nuk ka portë në afer, nga qiftroja, që aty ashtu ka qenë qujta, ja, nuk ka portë në afer se një kilometr. Pra kanë përshkurë një kilometr rrugë, edhe në ikje, masënej, edhe faj, ju la, jo, po firma private, e ku bëdion. Po, tjetër. Në asë një vend botës nuk të përnë kushtë të përnështë të përgjësme shrogën. Po? Kushtë të tyre i diramen, që në nëndarë? Unë të heshta, do heshta aksizën e naftës, 220 lekshin për liter nafte. Po? Sët nafta vjen, të pak të në 600 lek më agati, vjen më shumë, më shtrejt. Në këtë ditë, në janar, fa 2021, unë heshta naftën dhe, në fjellet, 220 lekshin për liter nafte. Po? Rrit pra nafta, ku janë premtimet e diramës? Ku është rruga Milot Baldane? Ku është aeroporti, si thotë bëra aeroportin e Vlorës? Aeroporti i Vlorës nuk është përmush ala kontrata. Nuk është finalizu kontrata, si ja vash filanit dhe po fillon punimet. Po?
Dhe këto që populli do të dije mirë këtë punë, populli do të dije mirë me 25 prill, Shqipëria kërkon ndryshim. Okej. Okay. Shqipëria, Shqiptarë presin një ndryshim. Edhe kam edhe një kritikë për juve. Ma thuaj. Edhe për administratën që bëjban shumë freskë e Dinamës, për do të aftofin për gjithë këtë freskë. Po kritika për mua, aftofin. Për mua apo për ne, cila ishte? Si stacion televiziv. Edhe për të punojnë që administratën që qohen që më gjesë, zanë televizorin aty, edhe flasin, për i bëjnë shumë freskë. Okay. Edhe ai spitali është mjukë që është ba Covid, po ai kohet jashtë, s'ka problem. Okej, okay, po mirë. A folët ju, a e thatë mendimin tuaj të lirë, as të ndalova unë fare, a kritikove, këtë doje, mbure, këtë doje, pse po i bëj freskë? Po i bëj freskë shumë se po, ato sondazhet që ne i shohim, edhe ato sondazhet e tjera, i shohim ato sondazhet e tjera, për shembull që intervistohen njerëz, edhe del më poshtë, del më poshtë se 50%. Po, të kuptoj. Mirë, të falenderoj për telefonatën. Të përshëndes, je i mirë pritur, thash në sondazh pik.tv mund votoj çdo qytetar i Republikës Shqipërisë. Edhe ku dëgjonë në një i huaj, gjerman, angleze, çdo që të jetë, nëse kupton dot, e ka idenë apo mund votoj sondazh pik.tv edhe voton këtë doj aty. Edhe ata e prodhon rezultatin, jo ne. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, si keni ju? Mirë, të gjysh shumë mirë dhe me kënaqësi, më thuaj. Nga njëherë vërejtjet janë të mira. Absolutisht, gjithmonë, them unë, jo ndo njëherë, po gjithmonë. Të thëmë të drejten është, jo për dopsin të anë, por është një fjetë dopsi, se pjesa më malë e telefonuës dhe Shqipërinë e shohin bardhe zi. Pjesa bardha është ajo pjesa e tyre, edhe pse ata si mjetë festojnë 80 vitorin, emrin e kanë nëru 3 herë, po idealin asi herë. Ajo që të vjen keq, një konkurent. Gjithmonë e kam shprellën shëtri kur ri, se njerëzit e sodit vlerësojnë ma tepër lakabontin e rrugës, rrugacin, arrogantin, dhe atë njeri si përdor gjithmonë dajakun. Po? Një njeri i tjil, model i tjil, është i pëlqyëshëm dhe është historikistë në fakt i pëlqyëshëm, sepse nga lashësia e vujmë këtë dha, e kemi të ashtë 8 vjetë lider. Një lider si edhe mrena thojit vetë se nuk kam asgjame, asniherë nuk kam gjame të majtit dhe me socialistat, edhe aty është mi qdo kanë dhe din qdo dha, dhe e shohim të gjithë. Ajo që është e damshme në shëqëri, për mua është e damshme dhe potishtet gjithmonë për mua të gjithë mështetësit e këti kryeministër aktual, potishtet një qeveri e regullt, unë do t'i ndjekja me një prapërri të pasachme. Për vetë faktin, sepse unë jetoj Shqipëri dhe nuk flasë si me kemë në njëri ashtoksorë, si e përdorë dikush, e përdorë në kundërten, por unë jetoj Shqipëri dhe flasë. Mështetësit e Dhiramës janë ata si s'kanë gjame hangër, shtresa që i blene i shetë rahat, dhe pjesa me malë janë kriminelat dhe mjëllësit e drogës. Po? Para pak ditësh, një qytetarë që më kam e edhe i tijë në kujtes, kuja keshi përforcua se keshi shput si telefonat, shprehi si familjet i përgjismohu Sali Berisha, një ish oficer nga Vlora. A ti dhe gjithë shqiptarit do t'i thosha, shiko ma gjanë dhe shiko ma gjatë, po si do mos Vlora Elbasani, shikojnë. Drogës se më duke të zeshën benin e dytë në botë, futja drogës në Shqipëri i shkatroj plotësisht Shqipërinë dhe familje shqiptare. Droga në Shqipëri në vendet si Sënën e Majta dhe aty ku ka pushtet në horat e Majta, ka populu venin. Nuk e ditë se nuk duan të shofin, po në të vërtet kam bizot ru droga. Dhe nëse dikush kam shtetit do t'i njekte, unë jam i binur, osi ushtruës prostitucionit, ose si ushtruës kokainet në familjet e tyre, jam i bindur se do t'ishin. Okay. Dhe për mua është damshme dhe shumë e damshme. Këtë dit, i nëruar gazetar, po blihen votat në mënyrën ma moderne. Pjesa e varfër, unë flasë nga zona jeme, ku të varfër, me thamë drejtën, kemi shumë pak. Po? Vërtet kemi shumë pak.
në zonën teme pjesën e varfër i shkohet shpi më shpi, pjesës e varfër i bëhet shërbime në të ditë. Sa që po më thotit qytetar, e s'na vinë shërbime, sa u thojmë bëllë mërë se na kemi bëllë bëllë, dhe mos na shërbeni ma për ledi për ma vonë. Pra mos u shiti qytetar, se dikun e ledzova një Kosovar më duke të kishtë ndorë, a i si shet votën, a i shet edhe motren. Ata lek për njerës për i qutë në shpi, tjeni të binën se një të desër me motra, vlave, gruja, gjithë kosh janë qitur. Duke të ruar ty një ditë e bukur, duke shpresuar si shqiptaret kanë mundësi të marrin vërtytet e njeriut dhe jo halabalekun e njeriut, i shala të në zoti, kusht do si të shesin votën, të shesin e shfort si nga se mas i 25 prilit, ripërsëritet mandati i tretë, ti kënë lepë sa mu largu prej venit. Okay. Respekte. Të falendrojt për shëndeshëm pak rezultatin e sondajit, sepse do të zhvendosemi me njerë edhe me qarkullimin automjeteve me Eldin që në pret në rrugët e Tiranës si çdo ditë, me interes si çdo ditë fakt, por kur ka rreshje shiu edhe më shumë akoma. Zgjedhjet e 25 prillit, kush nga liderët po bind më shumë deri tani me fushatën elektorale dhe me të gjitha elementët që mund të analizohen përpara një palë zgjedhjesh parlamentare, Rama apo Basha, në 927 vota, 83%, 33.2 thonë Rama, 12.4% thonë Basha, 4.4% kanë zgjedhur alternativën asë njëri, pra që nuk i bind asë njëri prej kandidatëve për kryeministër. Vjoni të votoni në sondazh pikëtëvë. Në këto mende do të zhvendosim me Eldin, e kemi në lëvizje në rrugët e kryeqytetit. Eldin, mirëmëngjesit, përshëndes. Shohim që je në lëvizje dhe duke sigur ke ngecur aty. Ka goxha trafik, je afër pallatit me shigjeta tek rreth rrotullimit, mos gaboj. Ani, mirëmëngjes, të përshëndes, shumë saktë përgjigja juaj. Aktualisht kemi një situatë vështirë, trafik në gjithë Tiranën. E priqa në fakt të lloj situatë kaq të vështirë në kryeqytet, jam në aksin më problematik në këto momente. Lëvizja qendër kombinat dhe kombinat qendër është nga të vetmet aksit kryesore që jo vetëm ka numrin më të madh të mjeteve, po të han edhe shumë, është nga të vetmet aksit kryesore që të han 20 deri 30 minuta në rreshtje shiu. Un kam nga ish-parku të buzave deri tek pallati me shigjeta, andi nuk është më shumë se 100 metra vjerëror dhe unë e kam përshkruar për 15 minuta. Pa një distancë shumë të shkurtër për një kohë gjatë, që ka e përkthyer me probleme dhe trafik të rënduar. Edhe kombinat pallati me shigjeta, bllokim në zonën e Zbeishtit, bllokim i shtëpisë Tomame dhe tre dëshmorët, normalisht duke qenë dy kryqëzime para arce, e ka akoma më të vështirë kryqëzimi i fundit duke bllokuar. Jo vetëm këtë krah, por edhe krahun e kundërt që udhton po nga ky kryqëzim drejt kombinatit, ju garantoj që duhen mbi 20 minuta. Situatë e vështirë edhe në rrugën e Elbasanit, Sauk qendër Fakulteti Ekonomik e ka të vështirë filologjik kryqëzimi liceu artistik drejt UNAZ-s e bllokuar. Dat ju mund t'ia u jap me minuta sepse kemi një shërbim që po lëviz drejt aksit për në qendër, të duan 22 minuta nga kryqëzimi liceu artistik deri tek UNAZ-a me shumë vështirësi. Ndërkohë rruga Durrësit më çudit dhe ky duhet të jetë rrisia më e bukur e kësaj dite që nuk ka trafik i sheshit shqiponjës, por ka trafik të rënduar zona Laprakës me spostimin e nënkalimit. Unë jo se i është dëndo një zhide shumë e madhe, andin besoj, por e ka spostuar trafiku nga ishe Shqiponjës në Laprakë Zoguzi e pa mundur. Ka blokuar të gjithë levizje në rrugën Lord Byron, ka blokuar levizje në rrugën Don Bosco, në këto momente shumë problematike, jo vetëm levizje në rrugën Don Bosco, por edhe rruga Mine Peza. Unë kam qenë dy shërbime ditë në djeshme në rrugën Mine Peza, kryen punime. Do ishte më mirë që këto punime të kryen basë orës 22, andi, sepse kur ti kryen punime në rrugë, që është një arterje kryesore me një sens, do të thotë që është pak, nuk është e zgjidhur kjo situatë për punimin e rrugës në ditë me shi edhe në ditë normal. Mund të zgjidhë një orar tjetër në darkë, mund të kryeshi punime më qetë. Lëvizje me trafik në rrugën Dritan Hoxha për dalja Shtirane ka vështirësi, në gjithë segmentin e UNAZ-s, kryqëzimi Don Bosco-s ka probleme Jordanisja, ka trafik stacioni trenit Siri Kodra, rruga 5 Maj e Lir, rruga Bardhyl me trafik, Jean d'Arc aty ku duhet ndaloj Ministria Shëndetësisë nga Martiteti i Ri përballë deri te kryqëzimi rrugës Elbasanit
25 minuta të duhet për të përshkruar një segment jo më shumë se 1 km. Bulevardi Gjeshfishta me trafik, Bulevardi Bajramcuri ka probleme në tre kryzime, Vasil Çanto, ura e drejtorisë, Ibrahim Rugova janë tre kryzime që e bën edhe Bulevardin Bajramcuri të vështirë në këto momente. Edhe Unaza Vogël ka probleme, Abdi Doptani me ngarkesë, Suleman Pasha, rruga barikadave e Dibrës, Hoxha Dasim, Ferit Gjajko kanë të gjitha vështirësi dhe ngarkesë në zbritje drejt Unazës. Ose në paktën t'i afrojnë qendrës mbi 15-20 minuta. Ditë e vështirë, trafik janë çarkullim mbi 30-40 mjete dhe këto besoj janë më shumë mjetet e qytetit, sepse dihet rreshtje shiu, mundojnë t'i çojmë fëmijët në shkollë me makinë, të shkojmë në punë me mjet. Kështu që ande besoj sot na pret një ditë e vështirë, por derisa kemi rreshtje shiu. Sa më shumë të ketë rreshtje shiu, aq më shumë ka trafik dhe aq më i gjatë është koha që na shoqëron ky trafik. E qartë. Mirë, ju falenderoj për këtë komunikim, për asim interes edhe lidhjen e dytë, megjithëse me situatën që jemi edhe ju thoni pra që do të jetë sot ditë e vështirë. Faleminderit për momentin. Shojmë pak temën e ditës edhe mënyrën se si është votuar deri më tani. Të fokusuar kemi qenë tek fushata elektorale dhe tek liderët kryesor, tek ata që garojnë për kryeministër për 4 vitet e ardhshme. Zgjedhjet e 25 prillit ne ju kemi pyetur kush nga liderët po bind më shumë deri më tani me fushatën elektorale dhe me gjithë elementët pra që janë në prag të një palë zgjedhjesh parlamentare që vendosin edhe qeverisjen e vendit Rama apo Basha. 980 vota janë deri në këto momente, pra gati afërsisht 1000 vota, 82.3% thonë që Rama po bind më shumë deri më tani, mbi 13% thonë që është Basha i që po bind më shumë edhe 4.6% kanë zgjedhur alternativën asnjëri, pra le të themi nuk i bind asnjëri prej liderëve kryesorë. Ne marrim telefonatën e radhës në studio, përshëndetje. Kemi mundësi që të shfrytëzojmë minutat që kemi në dispozicion. Urdhëroni, përshëndetje. Përshëndetje, Andri. Të dëgjoj shumë mirë dhe mirë se vjen në program. Cili është opinioni juaj? Dëgjova mbrëmje të nderuar ambasadorën amerikane. Po, mirë ke bërë. Nëpërmjet kësaj majta men vetëm tre llafe. Po? Që tha, fëmijët shqiptarë të jimë të zhjuar se politikanët. Po? Të dytën tha, mos i votoni të kriminuarit. Ata që janë të kriminuar, ju i dini vetëm, mos i votoni. Po? Po, dhe është parlamentarëm. Se treti tha, po të nërtojsh një shpi, tha, do hapish një themelit, do vesh tullat njëra mas të edhe, pasaj tha, dalish ke qatia. Po jo, kur hap njërë themelet, hedhë betonin aty, e tjere tjere, tullat janë më vonë. Pra, dhe me thënë, apash në vashë të dalë i shkeqatia. Po, pa tjetër, pa tjetër. Dhe mendoj se Edi Rama e ka hethë themelin, e ka hapë themelin të mamë. Po? Edhe është duke dalë në qati, pa vashisht gjëra që pengesë që të tjera që ka barë, që ka bërë. Po? Mendoj, dhe i gjë tjetëri, si mund të votojsh Fatmir Mediun, si mund të votojsh Lulzim Bashën, si mund të avodoj Salberishën, si mund të avodoj Shilir Metën e Monika Kryemadhin, si i kanë lyre duret me gjak të gjithë. Vetëm po tjetë popli budalat, popën budalat nuk kam këtë vot, po me 25 prill, do dihet ajo se kur dhe e marë. Okay. Si mund të me thonë edhe që si janë bërë spitalet, që spitalet unë jam të dhe të savjeqe dhe i di si kanë qenë për parë dhe si janë sot. Ishin krevatet me tula, me kamatulash. Ok, mirë. Merje batanijat me vetën, ndërsa sot i ketë i gjitha të regullat të pazat të nga më të mirat. Dekor. Vetëm në Tiranë. Mirë, të falenderoj, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën edhe të uroj një ditë mbarë. Marim një tjetër opinion në studio dhe një tjetër komunikim. Përshëndetje. Mirë mëngjesi. Atere... Po, mirë mëngjesi njërë, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Atere, më thuaj. E bëra telefonat nga disa, jo për të kundërvën, po për të thënë diçka. Edhe njërë të lutem? Nuk do... E bëra këtë telefonat sot, andi se nuk dua të hyrë në minutat e tjere, se duhet të plasin dhe tjere. Po, më thuaj. Për të replikuar me disa thënje, jo me disa. Po. Sepse është e drejta qdo njërë, të mendoj ati që do.
Për shembull, unë do votoj Rama. Pse? Do të thosha kush je? Nuk kam asnjë arsye. Do votoj Rama. Kaq. Okay, problemi është kush je ti? Kush je ti se dëgjova telefonues komunist si gjithmonë kshu e ashtu. Zotëri, a e kupton që vota është e imja dhe unë e qoj ku të dua dhe ti nuk ketë drejt më bështidhje mua? Shqiptarët, shqiptarët, shqiptarët. Jo, zotëri, unë jam individi dhe ti nuk e asni të drejt të po? Më bështidhje mua, sepse është e drejta ime të shkoj ku të dua. Po? Si puna e ishte një patriot shumë i madhë që Shqipëria po në largohen, po në bëhen, ku të atiun. A e kuptoni më zotëri se jemi në lëvizje të lirë dhe jemi 30 vjetë demokraci dhe ne këtë demokraci shqyqyrë që e fituam dhe juve do kërkoni akoma të nëmbyllni? Juve që mua më thoni komunist që votoj këtë ose duat iki nga Shqipëria këtë, ku e keni të, ku e keni, ku e gjenë të drejten? Doni të balafaqohemi se kush jam unë dhe kush e ti me letrat e para 1990-të? Hajde të balafaqohemi, kush je ti dhe kush... Ja, do t'ishte dhe do duhe një kohë gjatë, unë t'kuptoj mendimin tuaj. Andi, ishte dikush tjetër që ty të tha televizioni varur apo i pa varur. Ore, do vini mënd, po shikoni mërë halet e juaja, shikoni mërë punën atje, vini unë i mërë punës, si punë e qeverive, qeveria s'na putin punë, po da i kyshta, dha, kyva. Ore, qeverit nuk janë zyra punë, edhe në rrasë se vjena i zotëria që... pretendon që të bëhet kryeministër. Nuk është zyrë punë e mërlaj, dashur, është kryetar qeverie. Zyrat e punës janë në për bashki, janë për rrethe, janë për komuna, administrojnë, ankoni, bëni, një funi. E qartë. Kemi 30 vjetë, kemi 30 vjetë që jetojmë në Europë, më. Zotëria, okay. A e kuptojnë. Mirë. Përshëndes, të kuptova, të falenderoj telefonatën që kemi mundësia 2-3 minuta në ngelën dispozicion të marim edhe një tjetër opinion, pavarësisht se kemi të sluar gjërësisht mëngjesin e sotëm ashtu si çdo ditë. Përshëndetje! Mëngjes! Mirë mëngjes, ule pak zërin e televizorit. Nuk ke pse fik televizorin, thjesht uli zërin edhe flet në përmjet telefonit. Mëngjes! Mirë mëngjes edhe njërë. Të dëgjoj shumë mirë. Andi pa dy hemë ma mëllë e burë, si stegohet, apo e mëllë e centrale di. A, se nuk kam një ankes madhe, në gjo? Okej, okay, më thuaj. Unë bindjen e kam dhe nësë qysh kërë hapë dhe këtë i zirëve. Si? Unë e kam vendosë, unë bindjen të me e kam vendosë kërë hapë dhe këtë i për zirëve. A, du në ke vendosu që 5, 6, 7, 8 muajnë para? Po, edhe unë do të vëtoj Edi Romën, e dimë se do të vëtoj Edi Romën, se ka vëtu gjithin Parti Socialiste, po këtë po, e do të vëtoj Edi Romën. Nëse do më thuaj edhe pse? Në forcë, e dimë se do vëtoj në forcë. Po? A është një i vendosë, i zgjuar, ka pënu i palodhër, në lëvoj ferrash e pengesash nga opozita, që nuk kanë bëhë ta, edhe Edi Roma nuk kanë dalë asë i sekundë në vështërsi të më loja ka rritë dhe i këtu që ka qeverisë venin. Kështu që Edi Roma me e tonë votën e 25 prillit në mënyrë të shkërkyshme. Unë nuk kam asë lidhe me Edi Roma, nuk jem punë. Kam 30 vjetë qysh po me komunizmit, si u prish komunizmi, unë si person nuk kam punu më në shtetë. Nuk okay. Kam asë i loj punëtori shtetë, po është i zotë i punës Edi Roma, verifikoje numën tem ku këm kënë në punë për dushti. Kurse opozita, zotë i Basha, nuk e zotënën detyrën se nuk doza e për së kur ndodhi, a i nuk e zotënën sepse ati dhe hinë njëzit më të qinë kjeverisje. Okay. Am gjatë. Okay. Mirë, të falenderoj, të përshëndes për telefonatën, nuk jemi më kohë për të pritur tjera komunikime në studio, shëm pak së fundmi rezultatin e sondajit, mënyrën se si është votuar për temën, pra për qështjen e ditës, ndërsa
mund vjonit votonin sondazh pikë të. Zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të 25 prillit, kush nga liderët po bin më shumë Rama apo Basha, janë mbi 1000 vota, le të themi një kampion i mjaftueshëm për të kuptuar pra orientimin atyre që kanë votuar. 82.3% thonë që Rama bind më shumë, 13.2% thonë që Basha, 4.5% thonë që nuk bind asnjëri. Vjonit votoni në sondazh.tv. Jemi me Eldin në këto moment, Eldit përshëndes edhe njëherë, shoh që patjetër sërish janë lëvizje, çfarë situate ka aty dhe kemi apo jo ndonjë përmirësim, megjithse ju më kontaktuat dhe më thatë që situata ndoshta mund të jetë edhe më keqe. Andi të përshëndes sërish, ndodhem në pjesën e poshme Tunazës në rrugën Muhamet Gjollesha, një segment që fillon pran urës Vasilçanto dhe mbaron tek kryqëzimi Artan Lejes, pran Nxjerrisë Ndërtimit. Tu ka trafik, sa po kalon këtë kryqëzim deri te kryqëzimi Sintetorit, të paktën duhen dy semafor për të kapërcyer këtë kryqëzim. Ndërkohë në vijat përgjithshme me akset kryesore ka trafik të rënduar, nuk e kanë ndalur në asnjë moment rrymat e trafikut lëvizjen e akset kryesore, çka ka bërë më të ndërlikuar lëvizjen kombinat Pallati me Shigjeta dhe e kundërta për të vajtur në kombinat shumë trafik. Jo vetëm këto pjesë të këtij aksi kryesor ka probleme shpargu të buzave, kryqëzimi i Sintetorit, kryqëzimi me rrugës Mjal Duri, pra pjesa e fundit ose degëzimi i fundit për të përfunduar tek Banka e Shqipërisë, rruga Kavajës me trafik të rënduar. Ndërkohë rruga Durrësit i bllokuar segmenti semafori Lord Byron ose zona e Laprakës, deri tek rrethrotullimi Zoguzi është distanca 800 metra, andi është e bllokuar krau i djathtë, por dhe krau që del nëpërmjet rrugës Drita Noxha jashtë Tiranës paraqitet me trafik të rënduar. Ndërkohë dhe rruga Elbasanit ka të paktën prezencë trafiku 1 km nga zona e rrethit kuq Caukut deri tek Fakulteti Ekonomik, ngjeshje dhe trafik i rënduar, filologjiku gjithë të presion e bën të mundur të spostojë këto mjete deri tek kryqëzimi me rrugën Ismail Qemali dhe ajo drejt Unazës 4 deri në 5 semafor, por dhe më shumë Kozjadhja për t'ju afruar bulevardit Paramcurit dhe drejt rrugës George Bush 9 Kaçet ka trafik dhe probleme me shumë ky aks kryesor. Ndërkohë lëvizja në Unaz do të ndihmoj pak regjia, po mburko kryqëzimi Don Bosco bllokuar. Rruga Don Bosco Mine Peza vazhdojnë problematikat me bllokime trafiku. Kemi Jordanisin të kalueshëm, stacioni treni duhet ndaloj pak sepse kam thënë gjithmonë vështirësia në bulevardin e ri me bulevardin Zogu Par ka një ngërç dhe një problematik shumë veçan. Andi, hapet semafori bulevardi i ri, mjetet që vinë dhe nga Jordan Misja dhe nga Bregu Lumit, të gjitha kanë tendencë të dalin nëpërmjet bulevardi i ri. Në momentin që hapet semafori bulevardi i ri, hapet dhe semafori Zogu Par. Dhe normalisht tendenca më e madhe e mjeteve që ndodhen tek bulevardi i ri kanë për qëndrim të lëvizin Unaz. Pra do devijojnë Majtas. Bulevardi Zogu Par devijon Majtas prapë për të vazhduar Unazën dhe është një ngërç shumë i vështirë në këtë kryqëzim. Si kodra probleme, rruga Bardhyl, lagje si Xhamliku, Shkolla Bashkuar, Vari Bamit, Marteniteti i Ri, përballë të gjitho zonat kanë impulse dhe trafik më shumë se çdo lagje dhe çdo zonë në Tiranë. Ka probleme zhandark i bllokuar përballë Marteniteti i Ri deri tek kryqëzimi rrugës Elbasanit, është afërsisht 1 km dhe ajo ka prezencë dhe bllokim trafiku. Bulevardi Gjeshvisha i Kalueshëm, bulevardi Paramcuri me pak probleme, por është drejt rezaurimit dhe pjesa tjetër Unaza Vogël ka probleme zhandarkim, rruga e Dibrës ka probleme, rruga barikadave, Urani Panosh pjesa midis semaforit Nën Kaçeve dhe fillimit bulevardit Zogu Par, ajo ka një vështirësi trafik të rënduar. Ditë e vështirë në fakt sot, e mërkur në u priste kjo revizje, por më shumë diferenca e këtij në këtë lloj panorame trafikut vjen vetëm për shkak rreshjeve të shiut dhe për ta mbyllur Andi, duhet falenderoj policinë rrugore, me të vërtet dhe me sinqeritetin më të madh, jam prezent në çdo kryqëzim, në te kryqëzimi inxhinierisë Zoguzi, në të gjitha kryqëzimet më problematike ato janë prezente dhe me të vërtet që duan një falënderim të veçantë. Mirë, ditë falenderoj, të përshëndes edhe të uroj një ditë mbar. Faleminderit edhe ju.